as e Skobarit, as njërit nga këta turistët diplomatik, sepse duke u normalizu veriu, këta të njëjtit e humbin fakt atë karrotën e premtuar, atë karrotën dhe në shërblimin që ka ndërru dhe shpresu të Serbia, me asociacionin i cili ka ardhë në shpreje, kur i njëjti veri i Kosovës ka qenë në realitet kritjetë, në 2013, në 2015, ka qenë ai veri me banda kriminale, ai veri kontroluar nga Serbia, me barrikada mbiur, me vazo lulesh mbiur, me, do thot ka qenë veri serb. Tash veri është çdo ditë më shumë Kosovë. Dhe në këtë veriun e ri, me serbet e inkorporuar në sistemin legal të Kosovës, me pasaportat Kosovës, tabela regjistrimi Kosovës, me shporje nga aty të bandave kriminale sabotuese, normalisht që ky veri nuk i duhet më kushtimisht le të themi as vëçiqit, sepse nuk mund ta ketë kontrollin mbi serbet lokalë. E qartë.